Nicholas Charles është shtetasi anglez i arrestuar nga komisariati numër 5 nën akuzën e vjedhjes dhe shkatrimit të pronës. 62 vjeçari i cili kishte vetëm 3 muaj në vendin ton, më datën 19 maj të këtij viti, pra ditën e djeshme, rreth orës 14 në Paskuqan në një parkim privat ka vjedhur një automjet tip kamionçin dhe gjatë tentativës për t'u larguar. Është përplasur me disa automjete të parkuara. Pas testimit, 62 vjeçari ka rezultuar në efektin e lëndëve narkotike. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për veprime të mëtejshme.